Për shëndetje miq, uroj të jeni mirë. Ja tek po dëgjohemi përsëri me recetën e radhës, sa e thjesht, po aq edhe e shijshme. Qofte me filet o pule, mjaft të thjeshta në përgatitje. Le të fillojmë pa humbur kohë. Në një enë do të shtojmë 200 gram filet o pule, të cilat do t'i ndajmë në copëza të vogla me ndimin në një thike. Do vazhdojmë duke shtuar një vezë, dy speca të grira në pjesë të vogla, qep të njoma ose të thata nëse nuk ju gjenden qep të freskta. Do vazhdojmë duke shtuar edhe dy lukë të mëdha kos, nëse nuk keni mund të vendosni edhe qumësht, tre lukë të mëdha miell gruri, rigon, piper i zi, kurkuma, speci kush dhe veget, ose krip nëse nuk dëshironi të vendosni veget. Do ta përzijmë masën shumë mirë me ndimin e një luge, në mënyrë që përbërësit të përzijen mirë me njëri tjetrin, dhe shije të lidhen po ashtu. Pasi e kemi gati, këto masë që shihni, në një tigan me vaj të bollshëm, do t'i skuqim duke i vendosur mendimin e një luge në këtë mënyrë që tregohet në video. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe janë ideale për t'i marrë me vete në punë ose edhe për në shkollë për fëmijët dhe janë të shëndetshme. Unë i përgatis shpesh dhe në shtëpinë tonë pëlqehen shumë. I skuqim mjaft mirë duke i kthyer në të dy anët. Janë të përshtatshme për të gjithë pjesëtarët e familjes, mund t'i përdorni gjithashtu edhe për të përgatitur sanduiç, duke vendosur dhe perime të ndryshme sipas dëshirës. Ja pra këtu kemi përfunduar me recetën, si që patë është kaq e thjesht në përgatitje, mund të përgatisni mjaft lehtë në shtëpi tuaja. Nëse ju pëlqen, mund të lini mendimin tuaj në koment. Unë ju falenderoj për të gjithë kohën tuaj që i kushtoni kanalit tim.